Gashi? Nëse mbani këtë fotografi që po e shohim tani on ti dhe fotografia në mes, ky në të djathtë, djathtën time, e ka akuzuar këtë në të majtë që ka qenë implikuar në çështjet e Kosovës dhe janë folur miliarda e miliarda euro që do të merreshin nga Trepça për dikën. Ndërsa ky në të majtën time këtë e ka fyrë tepër rand këtë në të djathtën time dhe ka paraqitur edhe një padit gjykatë në Prishtinë. Kështu që duket që tani vetëm Albin Kurti i bashkon këta dy, sepse ky në të djathtë ka dëshirë shumë pushtetin, ndërsa ky në të majtë luan rolin e babait të kombit, gjë që nuk është. Zoti Rama me siguri që është i Zoti, është kryeministër i Zoti, e pam që i grumbulloi para pak ditësh edhe në samitin që u mbajt në Tiranë, do thotë thuja se të gjithë krerët e Bashkimit Evropian dhe ishte tepër mirë, s'paku undim për një ditë që Tirana u shëndru në krye qytetin e Evropës, ishin edhe shtetë përfasus të shteteve balkanike dhe kjo dihet. Mirë po, mund duket që Zoti Rama diçka e ka spaku për mua, është e pakuptueshme se kur vjen raportet mes Kosovës dhe Serbisë, ky gjithmonë qëllimisht rastisht për shkaqe që vetëm ai mund t'i di, shpeshherë i jep krahun Serbisë, gjë që është e pakuptueshme. Do të to raporte të cilat i ka Zoti Rama me Serbinë, po që se ishtë putet do të ishte person perfekt. Më jep në një, të lutëm, kër më bën analizën, më jep dhe në një, ma shoqëro me në një fakt, për shumë, imban kraun Serbis, ku, kur, si? Po ne kemi pa do thotë, jo me djetra, me cindra herë që imban kraun Serbis. Më thuaj një rast, për shumë. Që... Po që për shumë, në samitin para pak ditve, do thotë ishte diçka që nuk ju leju Zotit Kurti, që të flasë për sulmet e 24 shtatorit, do të kjo e fundit. Ndërsa ne kemi pas me djetra deklarata të Ramës të cilat kanë qenë tepër të dëmshme për ne, e para fundit ka qenë që Kosova, jo Kosova, po pjesa veriore Kosovës po shëndrohet në tokë të askujt. Ju duket kjo normale nga një kryeministër shqiptar? Definitivisht jo. E kemi pas kërkesën e Zotit Rama që atje tjenë vetëm forsat e këforit, kjo prapë është e treta prej këtyre të këqijave. Dhe i kemi me djetra të tjera të cilat besoj që se cili i di nëse dënë që ti di. Mirë po, duke pas parasyr, do të që takimi që po e shohmi i bashkon, sepse që të dy janë kundërshtarë të Zotit të Kurti, mendoj që kjo është mirë që takohen, mund takohen sa redojnë, por jo që do të ketë ndonjë ndikim të madh në politikën e Kosovës. Ne kemi probleme me Serbinë dhe duhet kemi gjithmonë ndihmën e Shqipërisë, gjë që e kemi në raste të caktuara. Ne mbajmë deklaratën e Zotit Rama në Beograd, por ndoshta vlera e kësaj deklarate është shumë e vogël se deklarimet në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, po kur vihet te takimi me Vučićin, diçka krejtësisht ndryshon. Pastaj ai mkati i madh që tani më askush nuk e përmend dhe nuk besoj që ka prift, ndoshta edhe Papa nuk mund t'ia falë, për shkak të Ballkanit të hapur, do thotë që ishin pretendime tepër të mëdha dhe që sulmoi Kosova si vetmi shtet që vepronte drejt që nuk ju bashkua këtij Ballkanit të hapur me emërtime ledhatuese çfarë do që i dhanë më herët apo më vonë dhe e pat që kjo ishte një ide fantastike e Serbisë si një ish Jugosllavi plus Shqipëria. E fundit, Canaj dhe pastaj Gashi, çfarë fiton Albin Kurti nesër?